Pas shumë ditve presion nga shëshuria civile, për her të par, Krye Ministre Edi Rama ka folur për futjen e mundshme në Shqipërit armëve kimike të Siris. Rama rikonfirmoj së është kontaktuar nga shtetet e bashkurat Amerikës si vëndan të harinatos, ashtu si që edhe shtoi se për këtë qeveria shqiptare, ende nuk ka marrë një përgjigje në lidhe me këtë qështje. Nuk jemi ende we not, dhe mund mos jemi yet, be, në pikën që na duhet të marrë një vendim. Ende, jemi, yet, be, në juncture, marrë një vendim. E në rrasë se unë do të mendoj se do të më duhet të marrë një vendim qoftë në një anë, qoftë anë në tjetër, pa dushim way, që këtë do të ndaj me, doubt, me sure publikum public, me parlamentin, por në radhën më të parë me vetë përfajsus dhe protestës, the protest por ama however, duke e mbështetur by, vendimin në fjalë, ose kërkesën për të marrë një vendim, decision, mbi tërsin shterruse të të gjithë argumentave që i duen me të drejtë gjdo shqiptari. I pëtur nga gazetarë gjë konferenzës së përbashkët për, për shtyt me Eurokomisioneri Shtefan Fylle, Krye Ministri Rama shtojë se mungesa e transparentës, ka ardhur për faktin se qështja është ende në diskutim me vëndet antare të Natos. Unë jam plotësisht i vedishëm dhe jam plotësisht në kryet dhe tyres për të përfajsuar me dignitetin më të plotë në këtë përpjekje dhe në këtë diskutim me shtetë bashkura dhe me gjithë tjerët interesin komtar Shqipëris